Artisti i madh Gaqo Çako u nda nga jeta në moshën 83 vjeçare. Ai ishte një nga emrat e mëdhenj të panteonit të muzikës shqiptare. Në vitet 1957-1961 studioi në Konservatorin Çajkovski të Moskës. Pas kthimit në Shqipëri u emërua tenori i përhershëm i Teatrit të Operas dhe Baletit të Tiranës, ku këndoi shumë nga rolet e para të repertorit operistik, duke u bërë kështu edhe tenori kryesor për 3 dekada me radhë. Përvoja dhe kariera e tij mjaft e pasur në operat Traviata, Bohema, Rigoletto, Norma e të tjera, si edhe në operat shqiptare Mrika, Lulja e kujtimit, Pranvera, Skënderbeu, Tokajon e të tjera, e bën atë me një karrierë të shkëlqyer. Por Gaqo Çako nuk qëndroi vetëm në opera, ai u popularizua nëpërmjet këngës veçanërisht në festivalet e radios dhe televizionit shqiptar, ku ka interpretuar disa nga këngët më të mira të muzikës shqiptare. Vitet e fundit u ringjit në skenë në disa spektakle që rikthyen muzikën shqiptare më të mirë të një shekulli. Nëna ime gjithmonë këndonte bukur shumë. Dëshira e saj e madhe ishte që unë të bëhesha një këngëtar. Dhe ajo më bëri që unë në vitet e para kur isha në fillimet e shkollës të merr një pjesë në aktivitetet në Korçë. Kjo është një nga daljet e fundit në Top Channel e artistit të popullit Gaqo Çako në programin e mëngjesit Wake Up, ku luan në piano dhe këndon me bashkëshorten e tij Luiza Papa. Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit do të organizojë homazhet për të nderuar artistin e popullit Gaqo Çako.